Gjatë këtyre ditëve të fundit të muajt shkurt në tregun e frutaperimeve vjet re se ka rënë fushia blerëse. Si të shikoni edhe nga pamjet e ofruara nga televizioni 4+, janë të rallë qytetarët që i drejtohen tregut për të kryer shërbimet për tryecën e tyre familjare. Nga bisedat e gazetarit tonë me tregtarët, dalim në konkluzionin se rënja e fuqisë blerëse lidhet me krizën e fund muajt, ku familjet fillojnë të shtrëngojnë lekun qoftë edhe për të kryer detyrimet më të domosdoshme jetike. Kjo nuk është një dukuri e re, shprehen tregtarët sepse ky fenomen ka ndodhur edhe herët e tjera gjatë ditëve të fundit të muajt. Në të vërtetë tregu i frutaperimeve është plot me produktet nga më të ndryshmi, por çmimet e vendosura nga tregtarët bëjnë që konsumatorët të mendohen mirë përpara se të hedhin hapin për të blerë një produkt. Nga ana tjetër, qytetarët shprehen jashtë kamerës se presin një fazë më të arsyeshme të ditës kur t'i gjejnë të lodhur tregtarët dhe të përfitojnë nga rasti që ata të bëjnë ulje çmimi për frutat dhe perimet. Ndërkohë tregtarët ankohen se nga mungesa e blerësve, një pjesë të prodhimit detyrohen ta hedhin në koshin e blerave. Fenomeni i rritjes artificiale të çmimit nuk më ndodh vetëm me produktet e shumshtit, por edhe me tregun e frutaperimeve dhe kjo duhet të bëhet objekt i kontrollorëve të organeve përkatëse. Ka edhe fermerë që e tregtojnë vetë mallin e tyre dhe kanë ardhur nga fshati, por ka një servë rrejtjesh për mallin stok dhe rënjen e fuqisë blerëse. Si tregtari mesëm me fjalë, nuk po them që jam Gjithanë që me fjallë, për me gjithë prodhimit që kemi bio, tonat, nuk shkona si sen, mërë bërë. Shkona si sen. Shkona ti këtë treko madhë. Talëm me në e to trektarë të majhemi fjallë, ta marim 5 lekat në lurin lakërës edhe den. Kushtë në Tirana ajo është 3.000 lek ilja. Kushtë të këto në lushe, as 5 lek, 6 lek nuk të fytë njëri. Vim pysin dhe ikin, nuk ka fuqi blerë se, ke parështush? Nuk ka fuqi blerë se fare, fare. Mirë ne, thuj. Preshi, thuj. Ajdo një vitë, të bëhet. Është mirë tje qeshorë. Shikoj, nuk kam shitur sikur një kile sot, ishtë tur. I keni prodhimet tuaja apo i keni prodhimet e mia? Portokalle. Lakër, spinaq, çdo gjë kemi ne. Vajolliri. Çdo gjë kemi nuk po shkon fare. Po vajolliri. Me 4000 lekë kile dhe nuk pyet njëri fare. Dhe ne marrim vajin kikiriku dhe atje vaj sallata çfarë marrin andej. Ver fuqi punëtore. Çdo gjë me fjalën dalim rrugë qes. Rrim këtu, sa për lumëruar. Shë ju kina mushi të kalamajt e shkollës kur kalojnë këtu me fjallë jam mushin qik bulevardin këtu se për ndryshe këtu s'ka njerës.